محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Falënderimet i takojnë Allahut të madhruar, atë e falenderojmë, prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Dëshmojmë se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut, dhe dëshmojmë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është robi dhe i dërguari i tij. Të nderuar vëllezër, Allahu i madhruar, ashtu sikur se ka krijuar çdo gjë në këtë dunja dhe e ka bërë të funksionojë në mënyrë të përkryer, nëpërmjet udhëzimit të cilin e ka shpall, i ka mundësu njeriu që edhe jeta e tij të funksionojë për mrekulli. Kështu që mbetet përgjegjësi e secilit njeri, respektimi atyre udhëzimeve të Allahut fuqiplot, në mënyrë që për atë sa Allahu i madhruar e lë të jetojë në këtë botë, ai për një mend të jetojë mirë. Dhe Allahu e ka bërë një lidhje interesante mes gjithë atyre veprave të cilat njeriu i bën si pjesë e përditshmërisë së tij, si aktivitet me synimin e tij për të mbijetu, dhe i ka lidhur me një numër tjetër veprash të cilat Allahu i ka kërkuar prej njeriut e që realisht llogaritën se janë obligime të njeriut karshi Allahut fuqiplot për ta madhruar atë, për ta adhuruar atë, e që padyshim se edhe këto vepra pastaj lidhen shumë ngushtë me përditshmërinë njerëzore dhe me rregullimin ose ngritjen e cilësisë së jetës njerëzore. Të jetosh i përullur ndaj Allahut fuqiplot, padyshim që do të thotë të jetosh jetën 100% ashtu qysh e ka destinime. Të jetosh duke e njoft Allahun, duke e pranu madhërinë dhe autoritetin e tij, duke i respektu urdhëresat dhe ndalesat e tij, do të thotë të arrish gradën më të lartë që mund të arrijë një njeri, ajo është të jesh rob i Allahut fuqiplot. Neve si musliman të nderuar vëllezër, Allahu na e ka bërë të qartë se për ulja ndaj Allahut merr forma të ndryshme. Ka gjëra të cilat Allahu i ka kërkuar prej neve edhe janë të natyrës fizike. Ka gjëra të tjera të cilat i ka kërkuar prej neve janë të natyrës financiare, tjera të përzime, edhe fizike edhe financiare. Me një fjalë, veprimet e lloj-llojshme i ka bë Allahu mundësi që të ushqehet njeriu në të gjitha format e përbamjes së vet. Ta ushqej edhe trupin, edhe shpirtin, edhe emocionet, ta ruaj edhe pasuninë e kështu me radhë. Dhe nuk do mend se obligimi më me rëndësi, kur kalojmë në rrafshin praktik, pra pasi që njeriu ta ketë kalu pragun e besimit, pasi që të jetë bë besimtar, ose nëse dojmë me e shëndru në shtyllat e Islamit, pasi që ta ketë shqiptu dëshminë e besimit, pra shahadetin. Obligimi i parë e njëkohësisht edhe më madhori padyshim që është namazi. Dhe namazi nuk është fiskultur, nuk është sport, nuk është madje as meditim cilin njeriu e zgjedh që të mendoj për çfarë të doj vetë. Namazi është një tërsi veprash edhe fjalësh e lutjesh, nëpërmjet cilave ne në të gjitha format e mundshme e shprehim për uljen tonë ndaj Allahut fuqiplot, e që për
shpagim ose për kompenzim, Allahu i madhruar nëpërmjet namazit na jep mirësitë shumta. Realisht pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në mënyrë të mrekullueshme e ka formulu një përfitim që njerëzit e kanë kur e falin namazin, po kur e falin duke u përpjek me e ndi edhe me e përjetu atë kur e ka pas shprehime i thonë muezinit vetë Bilalit radiallahu anhu, si ka ardhur koha për me e fal namazin, e farzit, dhe më thonë me e boj kametin, i ka thonë erihna biha ja Bilal. Na e mundësa që të pushojmë, na e mundësa që të kënaqemi, na e mundësa që të relaksohemi me namaz, o Bilal, që do të thotë se për disa qaste, për arsye se me imledh krejt kohën në cilën ne e falim namazin për hir të Zotit, del një pjesë shumë e vogël, ndoshta 1/50 pjesë e ditës, nuk e te i kalon gjysmë orëshin, dhe për kohë kaq të shkurt, e cila është ndame në 5 kohë, në 5 pozicione kohore të ditës edhe natës, për një mend njeriu për çaste të caktuara i drejtohet Allahut fuqiplot, përpiqet që sa më mirë të lidhet me te, që të shkarkoj gjithë energjinë negative, t'i çaj të gjitha hallet, t'i parashtroj të gjitha ankesat para kujt, para krijuesit të gjithësisë, i cili edhe është krijues, edhe është sundues, edhe është i gjithdijshëm, edhe është i plot fuqishëm, edhe mbi të gjitha ja ka mundësu njeriu që 5 herë në ditë me arrit një gjendje në të cilën njeriu do t'i afrohet në maksimum Allahut fuqiplot. Paramendo Zoti i gjithësisë me ta çel ty derën 5 herë në ditë. Madje jo vetëm me t'lon ty me trokit, po Allahu me të thirr. Ai për ty s'ka nevojë. Do thonë Allahu për neve nuk ka nevojë. Nuk ka nevojë as për veprat tona, nuk ka nevojë as për ibadetet tona. Ata që kanë nevojë jemi ne. Kemi nevojë për çdo gjë e cila vije prej Allahut fuqiplot, nga se çdo mirësi na vije prej tij. Edhe tash Allahu i plot fuqishmi, i gjithmundshmi, sunduesi absolut i kësaj gjithësie, me talon ty derën qel, madje edhe me të pritën takim 5 herë në ditë, kjo për një mend ndërun vllazën është shumë madhështore. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam këto e ka përjetuar shumë mirë, edhe padyshim që ai krejt këto punë i ka bë mas miri, po edhe i ka përjetuar mas miri. Mirë po, është përparësi shumë e madhe për neve që ai i bekum i ka përjetu, nga se neve pastaj na i ka dhënë mësimet, edhe në mes tjera ka thonë ju'ilat qurratu aini fi salah, i tër gëzimi im edhe e tër lumturia ime, kulminacioni i kënaqësisë ime është bën namaz. Nga se i ka haru brengat e shqetësimeve të cilat ja kanë shkaktuar njerëzit, i ka haru brengat e sprovave të dunjas që padyshim për njeriu janë të lloj-llojshme, mirë, po për atë njerit për zgjedhën kanë qenë edhe më shumë të theksume, edhe të gjitha ato është shkarku prej barëve të tyne në mënyrën më të mirë edhe në mënyrën më pozitive duke qenë namaz. Njëjtën gjë pastaj e kanë bë edhe shokët e tij pas tij, që me të vërtetë me veprimtarinë e tyne e posaçërisht me përkushtimin e tyne në namaz ndërun vllazën e kanë dhënë një shembull të madhështisë njerëzore. Ebu Bekri radiallahu anhu ka qenë njeri shumë i butë, ka qenë njeri senzitiv, i prekshëm, kur ka hyrë në namaz në shumicën e rasteve për shkak të vajit, si rrjedhoi përjetimit të namazit, shpesh herë njerëzit edhe nuk kanë qenë në gjendje me dallu se çka po kënon në namaz. Megjithatë, mes tjerash edhe kjo ka ndikuar që ai të bëhet prijatar pas vdekjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Njëjtë ka qenë edhe Omeri, Allahu qoftë i kënaqur me te në relacion me namazin, kur i kanë bë atentat Omerit radiallahu anhu, kur e kanë therrë disa herë me fik, edhe si rrjedhoje plagëve të mëdha, mes tjerash pjesën dërmuese të kohës ka qenë pa vetdije, kur janë munduar me ja kthy vetdijen, nuk kanë pas mundësi tu e thirr ose tu i qit ujë ose kështu me radhë, ama në momentin kur ja kanë përmend namazin, ai është kthyer. Veç i kanë thonë es-salatu ya amir al-mu'minin, namazi Omer, edhe ai është kthyer, ha namazi, ajo më fal musliman, për arsye se lidhja e tij me namazin ka qenë kaq e madhe. Gjithsesi kjo ka ndodhur pas një investimi të gjatë, pas një veprimtarie të bujshme. Është një shembull interesant ndërun vllazën
Njëri prej gjeneratave të hershme, Urwa ibn Zubejri, e ka kaplu një smundje që ja ka prek kamën. Një lloj smundje, një lloj komplikimi i cili sot ndoshta po them për neve si mas, mjekt edhe njohësit e mirë të mjekësisë këto e din më mirë se ne, po njihet diçka si gangren, diçka që mjekët ja kanë këshilluar, i kanë thonë do të me ta prej kamën për arsye se ajo shkon duke u rritë dhe kalon ton trupin. Edhe ajo është pajtu me ja amputu kamën. I kanë thonë apo ki qef me të dhënë diçka për me të dehë, që mos me e përjetu dhimbjen. Ka thonë jo, nuk ka nevojë. Thot unë po ju kallëzoj juve qysh me vepru. Thot unë po lidhna në namaz, kur të sheni që jam përqendru në namaz, thot ju filloni punën e juaj. Edhe është lidh në namaz kur e kam pa që për një mend në një farë mënyrë është zhyt thellë në atë botën e namazit, ata kanë fillu me punu në amputimin e kamës tij, edhe ai nuk ka lëviz. Nuk ka dhënë shenja se është duke përjetu dhimbje, e dhimbje sigurisht që ka përjetu për arsye se nuk ka arrit me dhënë selam pe namazit se i ka hup vetdia sigurisht për dhimbjeve të mëdha. Mirë po, e kam përshtypjen për kësaj ngjarje, mos me menu dikush që njeriu drogohet ose i humb vetdia si të futet namaz. Mirë po, përqendrimi ka qenë aq i madh sa që ja ka paksu ose ja ka mundsu përballjen me dhimbje më fuqishëm. Ka bo ma shumë rezistencë dhimbjeve deri në moment caktuar që megjithatë dobësia njerëzore ka ardhur shprehje edhe e ka humb vetdia. Plot ka kësi shembuj të nderuar vëllazën e që realisht qëllimin për këtyre shembujve e pata thjesht me tregu se namazi nuk do të duhej na me e përjetu vetëm si një detyrim ose obligim fetar, si një borxh që ja kemi Allahut fuqiplot. Jo kështu. Besimtari do të me përjetu namazin ashtu sikur se e mësuam prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, si kënaqësinë kulminante, si ikjen qoftë edhe të përkohshme prej problemeve, halleve, ngarkesave të kësaj dunjaje dhe të kësaj jete, ashtu që të gjitha ato t'ia rrëfejmë Allahut fuqiplot e që jo që Allahu nuk i di hallet tona, po Allahu ka qef me ndigju prej neve ankesat. Edhe me faljen e namazit, me kryerjen e namazit, ne sikur mbushemi me energji. Fuqizohemi edhe më tepër për me vazhdu me qëndru në rrugën e drejtë e cila megjithatë kërkon përkushtim. Nderuar vëllazën, te namazi është një gjë shumë interesante që bën me e qujt roli pozitiv i namazit edhe në sjelljen, edhe në atë që do ta qunem përditshmëri ose sjelljen e rëndëmt të besimtarit. Në të gjithë i ndëgjojmë njerëzit duke thonë, edhe ata që s'kan lidhje me namaz, edhe ata që ndoshta shumë pak din për fe, ose kur njëtë si kanë lexuar byrreshta në këtë temë, i ndëgjojmë duke thonë, çysh ka mundësi një njeri që falet me bë kështu edhe kështu edhe kështu. Prej ka e din ata njerë që s'kan informacion realisht, e din natyrshëm, se cili njeri e din se namazi duhet me ndiku pozitivisht e njeriu. Namazi duhet me e gëdhend, me eduku, me e rregullu sjelljen e tij. Edhe namazi nuk bën me lënë të njeriu defekte serioze, cilat një natyre thjesht njerëzore i refuzon. Është një shembull kuranor interesant. I kanë thonë Shuaibit alayhis salam, njënit prej pejgamberëve të Allahut, i cili i ka thirrë njerëzit në besim, i ka thirrë njerëzit për ulje ndaj Allahut, po i ka thirrë njerëzit mes tjerash edhe në korrektësi në veprimet e tyre, në sjelljet e tyre, mbi të gjitha edhe në marrëdhëniet ndërnjerëzore, kanë pas ata defekt mes tjerash në vjedhjen peshoj edhe në masë. E Shuaibi alayhis salam, sikur edhe këtë pejgambert, aty ku janë defektet më të mëdha të shoqërisë, i kanë trajtuar me prioritet, krahas gjithë tjerave si udhëzime. E ata ja kanë dhënë, e përmend Allahu një përgjigje edhe i thonë, ja Shuaibu as-salatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha. I kanë thonë o Shuaib, a namazi yt se e kanë pa tu fal, edhe s'kan ditë tash qysh me e refuzu, qysh me e kundërshtu, i kanë thonë a namazi yt po të shtin, po të urdhënon ty
që na me i braktis ato që kanë adhuru baballarët tonë, është fjala adhurimin e idhujve. Apo namazi yt po të detyron ty me na thonë neve që çka me bë me paret tona dhe me pasunit tona. Ata e kanë thonë këtë punë për përçeshje. Mirë po derisa e përmend Kur'ani, aty padyshim e çet në shesh një gjatë me rumvllazën e ajo është se namazi megjithatë e ka një lidhje me veprimtarinë njerëzore, qoftë edhe ato të kësaj jete. Le të jetë punë e rëndont, le të jetë zanat, le të jetë tregti, le të jetë relacion i fëmijës me prindrit e vet ose i prindit me fëmijët e vet, relacion i burrit me gruan ose gruas me burrin. Në të gjitha këto ndoshta ka hapësirë me e bë një pyetje serioze tash, edhe me i thonë muslimanëve që falen. E sidomos, po kjo vlen për të gjithë. Mirë, po ju e dini që unë gjithmonë kam qef këshillat më shumë me dediku rinis. Sidomos të rinjve mi ju thonë, a namazi po të shtin ty me u bo i pasjellshëm edhe i padëgjushëm për prindrit tu, për arsye se ndëgjojmë nga njerë ankesa, thot ndonjë bab ose ndonjë nanë, djali jam u konë shumë në rregull, po prej se ka fillu me u falë, diçka ka ndryshu sjellja e tij. Kjo është e mundshme me ndodh, edhe pse s'do të duhej me ndodh. Për arsye se namazi udhëzon që nëse me prindrit je kon i mirë, tash do të më u bë hala më i mirë. Për arsye se ti që ki takim me Allahun 5 herë në ditë, nuk guxon me kon i pagëdhendur, nuk guxon me kon i pasjellshëm. Madje jo vetëm me prindrit, po me çdo kan, kështu që çdo kusht që të sheh, ti që je falës i rregullt i namazit, ti që je respektues i Allahut fuqiplot, çdo njeri që ka punë me ty, ai do të më e kuptu se ti qenë ke namazli, por në kuptimin pozitiv të fjalës. Me thonë, ky që falet, ky nuk mashtron, ky nuk tradhton, ky nuk sillet keq, ky nuk bën veprime të pahishme. Me një fjalë tamam me arrit atë kulminacionin e të qenit musliman, sigur se thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, el muslimu men selima el muslimune min lisanihi wa yadihi, musliman i mirëfillt është vetëm ai prej dorës edhe gjuhës së cilit janë rahat muslimanët, edhe janë rahat njerëzit tjerë. Do thonë musliman, nëse don me kon musliman që duhet, edhe don me kon i dashur i Allahut fuqiplot, atëherë veç kështu mundesh me bë. Por ndryshe, krejt ato tjerat janë me defekte, madje janë me defekte serioze, për arsye se njeri që falet e namazi i tij nuk e pengon prej punëve të këqija, ai do të vetëm me hetu kuj ka defektet, s'është përgjegjësia jonë, nuk jemi na gjykatësit e njerëzve. Mirë, po na flasim për vete edhe për me e shty secilin me mendu. Nëse unë falem, edhe hala nuk jem kfill, hala nuk jem gdhend, hala se kom përmirësu sjelljen time, atëherë duhet me këshyrë se ose s'jam i sinqert në namazin tim, ose s'jam të e bo që duhet në formë, ose s'jam të i kuptu mesazhet që duhet me i kuptu secili musliman prej namazit. Të nderuar vëllezër, namazi është prej gjonave esenciale në fenë islame, është prej gjonave që është fol shumë për te, edhe prap mbetet nevojë e madhe me fol për te shumë. E duke qenë se jemi shumë afër Ramazanit, mund të ketë ndonjë që ndoshta e din vetën se mundet me pas në ngecje në punën e namazit. Ramazani është mundësia më e mirë që këtë projekt i jetësor na me e përmirësu, me e rregullu, edhe mos me lënë edhe minimumin e defektit në te. Me e bo lidhjen tonë me Allahun fuqiplot funksionale, e që atëherë kemi me e pa se si ka me ndiku pozitivisht kjo lidhje me Allahun, kjo namaz, kjo përullje ndaj krijuesit të gjithësisë, si ka me ndiku pozitivisht në rregullimin e jetës sonë. E them këtë që dëgjua dhe kërkoj falje për Allahut për vete dhe për ju, andaj dhe ju kërkoni falje se Allah është falës dhe mëshirues. Elhamdulillah, wa salatu wa salam ala rasulillah. Relacionet e njerëzve, muslimanve, me namazin janë të ndryshme. Dikush ka të atill që i thot vetit musliman, e ndoshta kur njëtën e tij një sejdë se ka bë. Kur njëtën e tij nuk është fal. Fatkeqësisht te na ka shumë çësi. Në asnjë mënyrë, unë personalisht nuk kam qef
në relacion me diken me e trajtu temën a thu qaj që s'falet kur, a është musliman, a s'është, edhe pse ka bazë me e trajtu, ka hadithe, ka ajete që flasin për faktin se ai që s'falet nuk i ka punë të mirë. Nuk i ka punë të mirë me Allahun fuqiplot. Po prap po them, ne nuk jemi gjykatës. Po me qëta njerëz na duhet me i shti me mendu. Duhet me ja ngacmu edhe vëmendjen, po duhet me ja ngacmu edhe ndërgjegjen. Me e shti se cilin prej tyne me e pyet veten, a thu unë që po i tham vetës musliman, me çka duhet me e dëshmu një gjatë tillë? A është musliman lëku jam thjesht një përkatësi statistikore, a është emën edhe mbi emën, a është pozitë gjeografike, thjesht kom lind një vend dhe një familje ku ton janë musliman? Sigurisht jo. Ka esencë, ka përbamje, ka kuptim, edhe atë kuptim njeriu për një vend duhet me e marrë vesh. Po ka edhe të atillë që falen kohë pas kohë, por nuk janë të rregullt. Kisha pas qef mos me u keq kuptu. Sigurisht ka edhe në mesin tonë sot këtu të atillë që lidhjen edhe kontaktin me namazin e kanë me një xhumë, një herë një javë. Krahasu me ata të parë, kjo është një distancë shumë e madhe, që ky ka punë shumë më mirë se çata. Do thonë një njeri i cili ndonjëherë i ka ra Allahut në sejdë, i ka punë shumë më mirë se ai i cili kur nuk ka ra në sejdë. Mirë, po ky nuk do të më kthyer mrapa, ky do të më kthyer përpara. Kthyrja përpara nën kupton me i bë vetës pyetje pse po e fali xhuman. Përgjigja është e thjeshtë, sigurisht çdo njeri e ndinë, përjeton këtë, po Zoti ma ka obliguar edhe unë du m'ju përul Zotit. Pyetje, tash citja vetës pyetjen e dytë, ku ka qef Allahu me m'pa në relacion me namazin? A ka qef Allahu me na pa me një xhumë? A ka qef Allahu me na pa me 5 vakte në Ramazan e pastaj prap më kthy në tjetrën pas Ramazanit? Sigurisht jo. Allahu ka qef me na pa të ndërru vllazën që aty kuna ka thirr, që aty kuna thret në vazhdimsi, 5 herë në ditë. Nuk është mirë me e refuzu takimin me Allahun, nuk është mirë besimtari, se ka shumë musliman që thonë e dim që është mirë me u falë, po s'po na del kohë, po kemi angazhime, po kemi obligime, është shumë e vërtet. Dhe Allahu ato angazhimet edhe obligimet tona i din më mirë se na. Edhe e din Allahu se na do të me punu, me gjallnu, për me fitu, për me mbajt familjen. Mirë, po Allahu e din se edhe kemi mundësimi ju përgjegjës thirrjes, edhe për me falë sabahun edhe drekën edhe kindin, edhe akshamin edhe yacin. Çka mendon një njeri për shembull i cili thot unë jam punë edhe smuj me u fal? Allahu na rujt, me ta marr Allahu shëndetin. Nesër më ndodh diçka, ti me u paralizu. A kime mujt me punu? Jo. Prap kime mbijetu. Sot ka dhënë Allahu ymër, plot njerëz, edhe pa punë, edhe pa prind, edhe pa shëndet, edhe pa pasuni, megjithatë mbijetojnë, nuk vdesin pa jo ardh dakiko. Kështu që ti mos u brengos për ato sa Allahu të ka dhënë ymër, edhe sa Allahu të ka dhënë rrezik. Puno gjithsesi, mirë po brengosu për atë sa herë të ka thirr Allahu, edhe sa herë Allahu me të pret me të pa ty të përgjigj thirrjes ti, sa herë Allahu të pret ty në takim, edhe mos e bën vllai nderuar. Mos e ban, majnë men që të porosi, mos e ban takimin me Allahun fuqiplot, takimin më të pavlefshëm jetën tone. Mos të rego interesimin më të pakt për të taku me Allahun. Me të thirr dikush kush do të qoftë, dikush maj naltë se ti, ose i barabartë me ty, apo edhe ma i ullët se ti, prej korekcis thu do të mjë përgjigj. S'ka problem pse për shembull ai është më i ri se unë, ose është më me pak autoritet se unë, i përgjigjesh. Po Allahu Zoti i gjithësisë mos mjë përgjigj. Cila është arsyeja edhe cila do të jetë përgjigjja e çdo njerit prej neve. Allahu na udhëzoft ndër vëllazën, na udhëzoft me e dashur Allahun edhe me e manifestuar në praktik atë dashurinë ndaj Allahut mes tjerash me shtyllën kryesore praktike të namazit. Ka qenë lutje edhe e pejgamberve të Allahut mes tyre Ibrahimi a.s. që ka thonë Rabbi gjallni muqime salati wa min dhurrijeti, o Zoti im, më bën mu falës të rregullt namazit, po bëni edhe pasardhësit e mi. Allahu na boft neve e i boft edhe familjarët tonë falës të rregullt të namazit.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين اللهم من أرادنا والإسلام والمسلمين بسوء فرد سوءه وكيده على نحره وأشغله بنفسه واجعل تدبيره تدميره يا رب العالمين اللهم ردنا والمسلمين جميعا إلى الإسلام ردا جميلا اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقيموا الصلاة. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله.